pse sa në gjuhën shqipe, pse vjen ky rezultat? Kjo është e vërtet dhe ky rezultat nuk është se ka ndodhur sot apo ka dalë këtë vit apo disa vite të tjera. Pra, është një rezultat i cili ndodh prej vitesh. Dhe unë mendoj që ndër vite nuk ki është kushtuar rëndësia e duhur gjuhës shqipe. Pra, duhet t'i kushtohet rëndësi shumë e madhe gjuhës shqipe dhe fakti ndikon dhe fakti që shumë të rinj ndoshta e shikojnë gjuhën e huaj si një faktor kryesor i cili do t'i ndihmojë në të ardhmen për të gjithë, kryesisht anglishtja, duke qenë se është dhe gjuhë ndërkombëtare, e cila do t'i ndihmojë ka të rinj për të punësuar diku apo siç e tham, shohin dhe rrugën e emigrimit dhe mendojnë dhe ndoshta investojnë më shumë për të mësuar një gjuhë të huaj se sa për t'i kushtuar rëndësinë e duhur gjuhës shqipe dhe mendoj që kjo në fakt është një ide e gabuar dhe duhet ta ndryshojnë. Dhe një faktor tjetër që e shikoj që ka ndikuar, pra gjithmonë ndër vite është që gjuha shqipe është futur shumë vonë në gjimnaz. Pra duhet të futej më herët në mënyrë që këta të rinj të ishin më të fokusuar tek gjuha shqipe. A ka kurse siç i bën kurse për anglishtën të ketë kurse edhe për gjuhën shqipe? A ka interes nga të rinjt për ta bërë këtë? Kurset mund t'i bëjnë në çfarëdo lloj lënde, jo vetëm në gjuhën shqipe apo në gjuhën angleze apo në matematik, fizikë etj etj, por që un nuk e kam parë me interes nga të rinjt shqiptar për të fokusuar te kursi i gjuhës shqipe. Pra janë të pakët në numër dhe mendoj që duhet të arrisin këtë interes, sepse në fakt për ta mësuar një gjuhë të huaj, duke qenë se jam dhe e kësaj fushe, gjuha shqipe do t'i ndihmonte shumë dhe do ishte një faktor kryesor për të mësuar më pas një gjuhë të huaj. Nesër është provimi i matematikës. Pritet që të ketë ndoshta pak kënaqësi qoftë për organizimin e testit, qoftë për nivelin e tij, juve do të jeni edhe vëzhguese në një nga gjimnazet e vendit apo jo? Po, patjetër. Nesër është provimi i matematikës, së pari urojmë shumë suksese, por mendoj që struktura e testit pak a shumë është rishikuar dhe mendoj që do jetë e menaxhueshme nga maturantët, sepse ata që hartojnë testin, pra shikojnë alternativat e mundësi për gjithë. Pra, edhe për nxënësit që janë të nivelit 4-5, edhe mesatar, por edhe për ekselentët. Pra një alternim, po, kështu që mendoj që do jetë i menaxhueshëm. Po rezultatet që pritet të dalin tani janë rezultatet e gjuhës shqipe. Nuk e di a ka një datë nëse keni informacion, por pritet që të jetë në nivele të njëjta si vjet apo të ketë ndryshime. Për sa i përket rezultateve, unë në fakt shpresoj, besoj që sot apo nesër do dalin rezultate, sepse nuk vonon më shumë kohë zgjatja se një javë apo 10 ditë. Unë shpresoj që këtë vit ne të kemi realisht rezultate më të larta, por duke parë angazhimin dhe interesimin e gjithë maturantëve, mendoj që mund të jemi diku në të njëjtin nivel. Pra nuk besoj që do shikojmë ndonjë ndryshim të madh për sa i përket rezultateve të gjuhës shqipe. Për 10 vitesh ju merreni me maturën, por edhe me të rinjt maturantët, pra edhe me gjimnazistët. Edhe me këshillimin e karrierës. Po, keni vënë re ndoshta një interes të shtuar të maturantëve për degët prioritare apo qoftë edhe për këto programe dyvjeçare. Ku janë më shumë të fokusuara? Interesi i maturantëve në fakt vitet e fundit janë të fokusuar tek degët prioritare, siç janë teknologjia e informacionit, pra IT-ja, si mund ta themi në anglisht, duke qenë se është bërë dhe një trend, pak a shumë, mjekësia, inxhinieria, pra disa lloje të degëve të inxhinierisë dhe infermieria. Ndërkohë që janë lënë në harresë një pjesë tjetër, siç është degët e mësuesisë.